mbrojtur edhe më të përmandur gjoja si model. Dhe në momentin që e dinte që hakerimi kishte ndodhur, u kërkon bankave që ato të dhënat e tyre t'i fusin të sistemi i këtij i hakeruar. Po për fat mirë, bankat edhe për shkak të rregullave tyre, po edhe për shkak të informacioneve dhe paralajmërimeve që i kanë patur edhe nga aktorë të tjerë, nuk pranuan. Pra, situata është më se kritike në gjitha drejtimet dhe kjo situatë ballafaqohet vetëm me një përballje e cila do ndodhi është e pashmangshme dhe fundi i cilës është ndëshkimi i Edi Ramës dhe i bandës së tij dhe ringritja e shtetit së drejtës dhe rikthimi i fuqisë tek qytetarët që sot janë më të nëpërkëmbur se asnjëherë tjetër, më të tallur se asnjëherë tjetër, më të fyer se asnjëherë tjetër dhe më të lënë pa mbrojtje se asnjëherë tjetër. Dhe për këtë duhet që kushdo të rrisë ndjenjën e tij të përgjegjësisë dhe të reagimit dhe gjithë së bashku të aksionit politik. Dhe për këtë arsye edhe opozita e ka të domosdoshme të jetë sa më e bashkuar, sa më e koordinuar, sepse investimi më i mençur, më idealizuar, më kriminal që ka bërë Edi Rama në fakt, edhe më i suksesshëm për të që ka sjell të situatë që mi sot, ka qenë korruptimi i opozitës dhe përçarja e saj në të kaluarën. Dhe kjo situatë që ndodhemi nuk është një situatë që u krijua në një ditë, në një vit. Është situatë që është krijuar prej shumë vitesh. Nuk dua ti përsëris të gjitha ato që kanë ndodhur, që me bojkotin e reformës drejtësi, me djegjen e mandateve, me faljen e gjithë pushtetit lokal e kështu me radhë. Megjithatë, un jam tërsisht optimist se situata do të vijë dhe do të përmirësohet falë aksionit ton të përbashkët dhe në këtë drejtim, përveç reagimit, protestave, mbështetjes tyre, ndërmarrjeve të iniciativave të tjera nga ana jonë, nga ana e gjithë opozitës, mos harrojmë se në pak muaj do të kemi zgjedhjet e përgjithshme vendore. Dhe ky është një moment shumë i rëndësishëm edhe pozitiv për arsye sepse do të rivendoset pluralizmi politik dhe llogaridhënia në të gjithë pushtetin vendor, ku sot gjithçka kontrollohet nga një parti e vetme dhe qytetarët janë lënë në mëshirën e arbitraritetit të kryetarëve monist dhe këshillave totalisht moniste. Ndaj Partia e Lirisë ka një rol shumë të rëndësishëm edhe për këto zgjedhje, jo vetëm për të kontribuar për fitoren e opozitës dhe rikthimin e demokracisë edhe në nivelin vendor, por njëkohësisht për të zhndruar këshillat bashkiak në parlamente të vërteta të mbrojtjes së interesit të qytetarit tonë. E në këtë drejtim, unë besoj shumë në kontributin tuaj dhe të gjithë antarve, simpatizantve të Partisë së Lirisë për të kuptuar rëndësinë e ndëshkimit pamshirë, si që sjell rilindja pamshirë me qytetet tona, si që sjell rilindja pamshirë me historinë tonë, me trashëgiminë tonë kulturore, si që sjell pamshirë me taksat tona, edhe duhet të ndëshkojmë rilindjen pamshirë. Kur themi rilindjen, nuk flasë për Partinë Socialiste se nuk e ekziston. Ne do t'japim një shansë edhe asaj të rikthehet, pasi të ndëshkojmë të gjithë së bashku këtë sekt, i cili është një sekt shkatrimtar për vendin, është një sekt i cili kërkon të zhbëj çdo ndjenjë të krenarisë kombëtare dhe njëkohësisht kërkon të vras vetbesimin e qytetarve
se ky është vendi tyre, edhe se ata janë zot fatëve tyre. Megjithatë, unë edhe një herë tjetër dua t'ju ftoj të kuptojmë rëndësinë e shpejtësisë dhe të koordinimit në punën tonë, e cila kërkon në ritme shumë herë më të larta se sa deri tani.